Radio Prosperiteti, debati në studio. Gjysmë ndëruar të Radio Prosperitetit, mirë se erdhët. Tema sotme është strategjia për integrimin e komuniteteve rom mashkalite Në Gjakovës se keni hartuar një task. Që njoftuam edhe në fillim në studio kishim të ftuar Shteti i Kosovës, ne si shteti jemi një shtet normal, sikurse çdo shtet tjetër. Por ju e dini shumë mirë se të tjetën të rrahur, torturuar, masakruar, mbytur është fakt. Gjakova nuk është bastion i jashtme partije. Gjakova është bastion i lirisë, i vlerave dhe i demokracisë. Do të vazhdojmë rrugën së bashku për të mirën e qytetarëve, për të mirën e Gjakovës. Debati në studio. Emisionin Debati në studio do të keni mundësi ta dëgjoni çdo të premte duke filluar nga ora 20. Emisioni Debati në studio do të përmbajë emisione politike, kulturore dhe shoqërore. Një konsjeri emisioni Debati në studio, Lëndret Qeli. Shëndetin dhe gjysmë ndëruar të Radio Prosperitetit, po takohemi sërish dhe me një emision tjetër këtu Debati në studio, ku do diskutojmë për probleme të ndryshme që bërkupojnë shoqërinë në përgjithësi, po duke i theksuar edhe problemet më të veçanta që kanë pjesëtarët e komuniteteve pakic, kryesisht për komuniteteve të ndryshme. Sot do të flasim për të drejtat e njeriut dhe fushat e ngjashme në këtë mision. Prandaj kemi ftuar një zunjush që ka kontribuar në këtë fushë pogjashëm. Ajo është Kadria Krasniqi nga organizata Voice of Roma Mashkalite Egyptian. Ndëruar mirë se erdhën në emisionin Debati në studio. Mirë se ju gjeta, Lëndret, faleminderit për ftesën. Me qenë se shoqënia, po edhe në përgjithësi dëgjuesit tanë, po besa edhe shqiptarët nëse do të thotë, nuk njohin mirë kush është organizata Voice of Roma Mashkalite Egyptian, ndoshta edhe misionin me cilin ju jeni të ngarkuar. Na shpjegoni pak më gjithësisht cili është misioni i organizatës tuaj dhe cilat janë ato çështje që ju mirëni më shumë. Qëllimi i organizatës Voice of Roma Mashkalite Egyptian po ashtu i referohet definitivisht dhe vetë qëllimit të organizatës ka të bëjë me ngritjen e çështjeve që i përkasin komuniteteve rom mashkalite dhe egjiptian. Kryesisht na funksionojmë me 4 departamente: departamentin e infrastrukturës ose banimit tash si e quajmë, departamentin e punësimit, edukimit edhe drejtave të njerëzit ku jam unë edhe koordinatore. Me fushën e banimit jemi këtu ndihmu familjet me ndërtimin e anekseve të banjove, po ndërkohë varësisht edhe prej shumës, me bashkëfinancim me komunat. Ne i falenderojmë komunat që kanë shpreh vullnetin e mirë dhe kanë ndihmu në këtë aspekt tejet shumë. Mastaj kemi departamentin e punësimit ku jemi të bëjmë lobim për punësim, ndihmë rreth formës të aplikimit, paraqitjes në intervistë, e gjitha këto po të njëjtën kohë dhe ai stimulimi që me apliku për punë për shkak se shumë prej komuniteteve janë dëshpëruar, kështu që nëpërmes këtij departamenti gjithçka që ka të bëjë edhe në nivelin qeveritar jemi të ngrit kërkesa, është kanë edhe protesta e fundit e cila është kanë e mirëpritur prej komunitetit mendoj. Mas ne kemi departamentin për edukim ku janë qendra për mësim shtesë. Tani diku kemi arrit hapjen e 18 qendrave të menaxhimit me 28 tutorë. Mas ne kemi programin e bursave ku në bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit, Roma Education Fund dhe drejtat e njerëzit ku planifikojmë të kemi një aktivitet të jetë të mirë, po besoj edhe jam shumë pozitive për shkak se do të ketë hapësirë për ndryshime. Praktikisht para se dalim te departamenti që ju tashmë i përmendet, po ndalim te kjo pika fundit ku përmendet të drejtat e njerëzit. Po shohim që keni filluar me iniciativa të reja, kryesisht promovanit të drejtat e komuniteteve pakic, por në jetën kohë mirë edhe në probleme që mendoni që këta komunitete po diskriminohen në një farë mënyre. Na tregoni pak më gjithësisht se cilat do të jenë programit theksuar këtë drejtim pra, çka do të përfshijë kjo pjesë e të drejtave të njerëzit. Për shkak se është tejet e vështirë dhe tejet e komplikume mendoj, për shkak situatës e cila është e krijuar për gjithë qytetarët e Kosovës, ne si organizat do të përdorim metodologjia ndryshme për me arrit me identifiku faktorët, se cila komun i ka prioritetet e veta dhe ka përparësit apo mangësit e veta. Ne do të bashkëpunojmë sa më shumë me komunitetet, me organizatat, me grupet e interesit, ashtu si dhe kemi pas bashkëpunimin. Unë jam shumë falenderuese konkretisht që kam
bashkëpunu me mua shumë kolegë dhe që janë kanë shumë të hapur për bashkëpunim, po gjithmonë të i referu për të mirën e komuniteteve. Në kuadër këtij programit ne do të organizojmë takime me grupet avokuse, me organizatat jo qeveritare të cilat kanë interes për me ndryshu situatën në komunitet me nivelin lokal. Komuna është një prej qendrave kryesore cila voraje do të ketë pikë sunimi. Masnej vjen edhe aktivitetet tjera cilat janë pjesëmarrje aktive në debatet publike, në vendimarrje në grupet punuse, buxhetimet e komunave që të ketë më shumë prioritete dhe nga pjesëtarët komuniteteve. Po të njëjtën kohë ne do të organizojmë edhe nivelin qendror, treza, konferenca, do dërgojmë kërkesa, do të prodhojmë edhe raporte të cilat do të delegohen edhe jashtë kornizave të Kosovës nëse është e nevojshme. Nuk e them në këtë kontekst që situata qëndron te diskriminuese, ka gjëra të cilat janë natyrës drejtave të njerëzit, ka gjëra të cilat komunitetet mendojnë që janë diskriminuar, kështu që duhet të ndajmë këto gjëra. Interesant di pas gjithë këto nga aktiviteteve që ju tash po i përmendi, më thënë, pas që nevojitet angazhimi i një stafi profesionist, nevojitet edhe kosto financiare. Interesant e di kush i mbështet këto programe të juaja për shkak që janë vërtet rëndësishëm për një mirëqenie më të mirë dhe në çdo aspekt ju ndihmojnë këtyre komuniteteve për ashtu që përmendet sektorë të ndryshme. Ne vazhdimisht kemi pas donator kryesor Heksin Zvicran, SDC-n që vjen nga ambasada zvitrane, si dhe Unionin Evropian. Për vitet e ardhshme po shpresoj që do të kemi edhe më afat gjatë projektet. Kjo e bën një shenjë shumë të sigurt edhe neve si pjesë e VORAES, për shkak se aktivitetet tona mund të them që nuk janë gjitha që ofrojnë mjete financiare, po ndihma teknike e cila ofrohet, këshillimi, gjitha këto në gjitha departamentet është pak e vështirë të kuptohet prej komuniteteve. Na si staf jemi staf shumë i vogël krahas punës dhe përgjegjësive të cilat i kemi dhe kërkesave të cilat janë prej komuniteteve që vinë, po besoj që ne do të arrijmë që në të ardhmen të krijojmë qëndrueshmëri të organizatës krahas nevojave të komunitetit, po asnjëherë mi bën të varur prej organizatës tonë. Qëllimi i organizatës kryesore është që komunitetet jenë sa më të pavarur, të fuqizohen rolet e zyreve përkatëse, din adresat e caktuara, mos të jenë peng e shumë keq ndoshta më thonë, po liderëve partia ose përfaqësuesve të cilët janë zgjedhë vet, organizatave të cilat janë të përfituar vetëm për interesat e veta. Ne do të mundohemi që të stabilizojmë, të rrisim besueshmërinë në farë forme, nëse është kanë kaluar 16-17 vite tash po bëhen edhe asnjë ndryshim nuk është, kështu që është koha që mos shkojmë më prapë prej zeros në 2-3 dhe në zero, po të kthehemi të shkojmë me një nivel pak më të lartë se që jemi. Ndoshta tash një pyetje që kisha pas dëshirë të kemi ndoshta dy shpjegime të ta quaja kështu. Interesant të di a ballafaqohen gjithë këto aktivitetet tuaja ose të organizatës tuaj të më mirë me sfida të ndryshme që zakonisht janë pothuajse ABC-ja në shtetin tonë. Në momentin e parë edhe pse keni një mendim të mirë për me ndryshu situatën, ballafaqohesh me probleme të ndryshme. Po njëherë kam më interesant me ditë që gjitha këto rekomandime që i merrni për komuniteteve bazuar në terren, a dërgohen diku, domethënë cili është roli i këtij mekanizmi nëse mund të quajmë për me ndryshu situatën mas mekanizmave që ju i vazhdoni edhe i përcani tek institucionet. Në format e monitorimit dhe të kërkesave gjitha i kemi një farë forme të strukturuar në faza dhe qëllimi është ajo të fillojmë prej identifikimit situatës, rastit edhe mas ne të referojmë edhe në nivelin qendror. Na vërtet kemi programe të cilat janë të pritin socializimi qendrave, çështja e punësimit sipas ligjit me 10%. Kemi çështje të cilat janë të konsideruar tepër të rëndësishme si për shtetin e Kosovës e posaçërisht edhe për komunitetet. Po besoj që na vazhdimisht i kemi bërë publike, po mundohemi më kon sa më të afërt me shoqërinë civile që më njoftu, e di që janë hutu prej organizatave se çka po ndodh, nuk janë të punuar në rregull ose ajo kjo, e thashë edhe marrë të shumë e vështirë me kuptu mënyrën e paraqitjes kërkesave. Nëse shoqëria civile tash do të jemi më afër, po besoj me departamentin e drejtave të njerëzit, unë kisha lut gjithë ata 3 organizata qeveritare pavarësisht përkatësisë etnike
që të janë afër dhe të avokojmë bashkë për drejtat njeriut, në përgjithësi Departamenti për drejtat njeriut është për gjitha komunitetet, po është e rëndësishme që të fokusohemi te komunitetet. Mënyra e paraqitjes të kërkesës prej familjes e cila vjen organizatën tonë, deri tek bashkëpunimet që i kemi kriju për disa vite, na jemi të sinqert edhe të sigurt se ato kërkesa shkojnë. Po si mirët parasysh prej ministrive ose institucioneve lokale, na këto e dim. Na kemi pas raste cilat janë trajtu, cilat kanë qenë raste tepër të vështira, edhe vetë kemi qenë përfshirë gjatë procesit se kemi dashur me ndihmu familjet, mirë po neglizhencat e shërbësve civil janë ekstrem shumë pa parashikueshme. Për atë arsye na kemi lidhur një bashkëpunim mirë me Ministrinë e Administrimit të Pushtetit Lokal, e cila ka përgjegjësi që të monitorojë komunat, na do të raportojmë, na do të mësojmë komunitetet se cila është mënyra më e mirë që me paraqitë kërkesën e tyre. Po potencoj prap, po duhet gjithmonë na nevojitet një unitet dhe një bashkëkoordinim si mes organizatave, si mes shoqërisë civile. Mirë. Të rikthejmë edhe herë te pyetja kur flasim për të drejtat e njerëzit. Ne dim që po me shkelja të drejtave të njerëzit shpesh edhe duhet sankcionuar. A do të ketë organizata, do të kthejmë këtë drejtim që ndoshta pse jo të ketë edhe ndonjë kontekst gjyqësor, në mënyrë që këto të drejta të shërbejnë si një reflektim në institucioneve që po nuk i respektojnë duhet edhe sankcionohet. A do duhet veprohet edhe në këtë mënyrë? Unë mendoj që në këtë rast pjesëtarët e komuniteteve roma, shkali dhe egjiptian në aspektin e punësimit, çështjeve sociale, po dhe çështjeve tjera që ndoshta po marr shembull segregimin viteve të kaluara që dikush nuk e kishte raportuar, po pastaj pas vetëdijësimit qoftë organizata dhe shoqërinë civile ata arritën që ta dërgojnë të një kontekst gjyqësor që tashmë fatmirësisht është kjo ka kaluar në favor të komunitetit. Për ngjarje të ngjashme se ka të bëjë me të drejtat e njerëzit. Neve nuk na ka mungu guximi edhe pse kemi pas ekstrem vështirë edhe prej partnerëve të cilët i kemi ose bashkëpunëtorëve ose çdo aktor tjetër që është i kyçur në çështjet e problemeve. Mirë po, nëse flitet për personat i cili është i prekun direkt me drejtat kryesore, na si organizat na nuk i kursejmë. Na kemi bodhe ndryshime edhe raste cilat janë paraqit të drejtat fëmijët që kemi pas diskriminim indirekt, racore, gjitha këto në atë mënyrë jemi të pafalshëm. Kështu që po besoj që ka me pas hapësirë me ofru shërbimin edhe besueshmërinë te komunitetet edhe me pa vetë se si është procedura edhe si shkon edhe sa janë të afërt pjesëtarët e komuniteteve me nivelin lokal ose. Domethënë kjo do të shërbej si sinjal pozitiv ndaj komuniteteve që ata t'ju mirëpresin programin tuaj dhe keni besim plot në drejtim që juve t'ju besojnë çështjet dhe rastet e ndryshme. Mirë, rikthehemi tek komponenta tjera që tashmë organizata juaj vetëm i përmendi që është duke punuar në ta, është edhe fusha e arsimit që kemi parë rezultate pozitive që drejtim për mbështetjen me bursa për fëmijët, nëse mund të quajmë nxënësit në këtë rast, po në njëjtën kohë nëse zgaboj edhe për studentët në radhët e komuniteteve roma shkali egjiptian. Na tregoni pak më vlerësisht cilat janë përfitues këtij viti, nëse zgaboj ju keni qenë pjesë kryesore e mbështetjes në bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë. Për shkak se kemi qenë 3 aktor të përfshim edhe ka qenë koordinimi pak i ndryshëm krahas viteve të kaluara, kemi pas pak vështirësi në ndarjen e informatës me zyre për komunitetet dhe them se më herët kemi bashkëpunuar në atë mënyrë, kështu që tash është koordinuar mund të them edhe prej rekomandimeve të Ministrisë edhe të Roma Education Fund. Po sidoqoftë, na jemi shumë të kënaqur se kemi arritur të ndihmu nxënëst paka shumë mund të them më përmbush kërkesat e tyre. Kemi përcjell nxënësit janë përkrahur me bursë vazhdimisht, tash gëzojmë shumë që janë student ose kanë arritur që të janë të mirë edhe të shërbejnë edhe tjerëve për sa i përket pjesës të komuniteteve, mirë po nevoja është ende shumë e madhe për student, me që ne programi jonë është vetëm për shkollat mesme. Ne vazhdimisht jemi duke apeluar të tjerë që të krijojnë programe të tilla, për shkak se programi për student të jetë është buxhet më i madh,
gjatë, edhe ne nuk mund të mbulojmë, kështu që nevoja ka qenë ekstrem shumë më e madhe për nxënës të shkollave të mesme, po besoj që ka qenë merit edhe vetë e atyre për shkak se ka pas kritere të cilat janë kanë ekstrem të vështira, kanë qenë për disa të pakjarta, pse është pranuar ose kjo, po besoj që është numër shumë i madh që kanë përfituar. Kriteret kanë qenë publike publike, secili ka pas çastin për mi po. Mirë, me qenë se jemi në fund të emisionit, paraprakisht me cili mesazh do ta mbylli mas mirë të emisionin tonë, në mënyrë që edhe dëgjuesit tonë të marrin mesazhin e duhur, sidomos promovimi i këtij programi që tashmë ju jeni duke krijuar dhe që ka për qëllim ndihmën ndaj këtyre komuniteteve, ta kenë mesazhin e duhur dhe të marrin informacionet e duhur se çfarë do të bëjë ky program. Një metodë më e mirë për shkak se nuk mundemi të jem në çdo familje. Ne I falenderojmë mediumet vazhdimisht që përkrahin programin ton, është po besoj që një program I cili ka më jep hapësirë atyre për me pa procesin, me kërku drejtën e tyre, nëse në ndodhë që ju bëhet e pa drejt diçka ose e kanë të paqartë se si shkon sistemi. Unë I kisha lutë që të kontaktojnë organizatat e vendit që jetojnë ata me zyrët për komunitetet dhe këthejmë pas që do t'jemi në kontakt me ata. Ne kemi dhe formën e aplikacionit ku ata do të munden me marrë dhe prej zyrët për komunitetin, po besoj që kemi me lidhë një bashkëpunim shumë të mirë. Paraqesin kërkesat e tyre të bashkëpunojnë, po ajo mesazhi kryesor kishte me qenë që të rritë të janë të angazhuar, të kenë më shumë qasje aktive për çdo aktivitet, mos janë të neglizhuar prej gjeneratave të vjetra për shkak se vazhdimisht jam në terren dhe shoh se sa neglizhohen prej gjeneratave të vjetra, jo nuk bën, jo nuk mundesh, jo këto, mos jenë këto moto të vitit 2017, po motot e vitit 2017 jenë na mundemi, bëjmë, të kemi unitet, të shkojmë përpara. Definitivisht. Atëherë po ju falenderoj shumë që ishit pjesë emisionit Debati në studio. Unë po shpresoj që do të keni edhe shumë suksese të tjera si zakonisht që ju keni treguar ndaj këtyre komuniteteve dhe komuniteteve të tjera. Po shpresoj që do të kemi prapë në studio dhe do të diskutojmë se jo edhe për çështje tjera që jeni duke ballafaqsuar, po edhe jeni duke trajtuar. Faleminderit shumë. Faleminderit sërish. Të nderuar dëgjues, kjo është tëra për emisionin Debati në studio. Ne do të takojmë sërish me emisione të tjera në kuadër të këtij debati, pra që ka të bëjë me pjesëtarët e komuniteteve po dhe për probleme të tjera në shoqëri. Ju ftoj të ndëgjoni Radio Prosperitetin dhe të shoqëroni me programe të radha që I ka MKZ për ju.